Isha me Rudina Dervishin në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Washingtoni, ashtu si kurse u ndjen në raportimin e saj, si kurse ka trajtuar dhe media, duket si kur ka një moment ku politika, mentaliteti amerikan po ka përcen tradicionale. Dua të sjellë në vëmendje për shembull një artikull të Washington Postit, është gazetari që ndjek Kongresin. Artikulli i tij sot ishte procedura e mbrëmshme gjatë një funerali. Një funeral për kë? Për demokratët apo për republikanët? Si e shikon gjithë këtë, ambasador? Unë mendoj që ky është një moment historik, se jo shumë president kalojnë në fazën e hetimit parlamentar të Kongresit Amerikan për të bërë atë impeachment, për heqjen nga detyra e tyre, dhe ky është një moment historik që ka një kuptim edhe për elektoratin Amerikan. Sigurisht, demokratët insistojnë në diçka, që ky, ashtu si që thoshte edhe udhëheqja e Partisë Demokratike në Kongres, ne kërkojmë ata vlerat dhe ri krijimin e Republikës Amerikane. Do më thënë, respektimin e ligjit, respektimin që asnjëri të mos jenë mbi ligjin, duke nënkuptuar që presidenti Trump në shumë raste ka anashkaluar dhe nuk pyet autoritetin e Kongresin. Duan ta rivendosin këtë balans që ka qenë domosdoshme gjatë gjithë veprimtarisë së shtetit Amerikan. Nga ana tjetër, republikanët kalojnë në linja partijake dhe duket që ky impeachment nuk do të ketë rezultatet tradicionale, si thatë ju, për arsye sepse ligjvënësit amerikanë janë të lirë në rastet e që prekin situatën e sigurisë kombëtare, që kanë të bëjnë me të ardhmen e vendit të tyre, me shkeljen e kushtetutës, dalin jashtë linjave partijake. Por çka ka ndodhur? Kemi një popularitet në rritje të presidentit Trump në këtë kohë, pa lëvizur baza e tij, në të njëjtin kohë kemi rezultate shumë pozitive të ekonomisë, të rritjes uljes papunësisë dhe të gjitha këto reflektojnë që elektorati që e ka përkryer ndihet i kënaqur nga efektiviteti dhe puna që ka bërë presidenti Trump. Kjo ishte një veprimtari e Partisë Demokratike që kërkonte ta kryente për arsye sepse, siç e përmendët dhe ju, edhe gazetarja nga Zëria Amerikës janë përpara zgjedhjeve të vitit 2020, që janë zgjedhje shumë të rëndësishme, për arsye sepse ka ndeshja e dy botëve. Do më thënë, ajo që u tha në 2016, që kemi një udhëheqës anti-establishment, jashtë traditës së qeverisjes, gjatë kësaj periudhe është parë edhe konfliktet që ka krijuar vetë administrata nga njerëzit të cilët janë punësuar në administratat e tjera edhe kanë një koncept, jo vetëm për politikën e jashtme, por për esurit e zakonshme të vendit. Me gjitha të, jemi në një situatë ku për herë të parë duket në linja kaq partijake, po citoj Rudina Dervishin, linja shumë partijake është votimi. Pra, dhoma e përfaqësuese ka shumicë demokrate, demokratët janë pro shkarkimit, Senati pritet të jetë bloku se ka shumicë republikane. E zëm se Senati do të eci ashtu si pritet dhe nuk vendoset në akuz presidenti, por këto të jetë një presidenti cili në vitin 2020 do shkoj për të rikandiduar me barën e një prove të paprovuar për këto akuza. Mendoni që kjo do t'ja uli popularitetin Trumpit, apo do të shtoj bazën e njerëzve që thonë le të bëjmë Amerikën të madhe për sëri dhe nuk na duhet pjesa tjetër e botës, për një Ukraina Gate nuk ja vlen të mos kemi këtë president? Pyetje shumë e drejtë, kjo është thelbi, që demokratin një nisur nga këto qëllime, për arsye të adopsojnë figurën e presidentit Trump, që të sensibilizohet edhe njerë elektorati, jo vetëm elektorati ti, po elektorati i cili ka qenë inert në zgjedhjet e 2016 dhe nuk ka arritur që të bëjë diferencën e votave. Por këtu ka një moment shumë të rëndësishëm që dua të them për arsye sepse gjatë kohëve të fundit në gjithë investigimet që janë iniciuar nga demokratët ose komisionet parlamentare kundër presidentit Trump, tani së fundi janë shpar që inspektori përgjithshëm i Ministrisë Drejtësisë, që kanë ata Attorney General Office, kanë dhënë rezultate që ka patur një tendencë nga vetë FBI ose organet e drejtësisë që ta shikojnë në mënyrë të theksuar anti-Trump të gjithë veprimtarinë duke mos gjetur element kryesor. Gjë që e bën që pjesa administratës ka patur një urrejtje për të pranuar një udhëheqës
i cili është zgjedhur nga vota popullore. Dhe ky është thelbi i demokracisë amerikane që respektojnë, dhe populli në këtë rast kërkon pse nuk jepet mundësi këtij njeriu të zgjedhur me votën tonë që të bëj dhe të realizoj politikën që na përfaqëson neve. Do me thënë, kjo ka bërë atë reflektimin dhe që mos lejoj që në mendje të qetë ligjvënësit të gjykojnë në bazë të çështjeve të cilat parashtrohen në të dy akuzat. Do me thënë, këtu është që vetë situata e bërë nga demokratët dhe këtë me të drejtë senatori Sanders e ka parashikuar, bile i është lutur Nancy Pelosi dhe gjithë demokratëve në Kongres që mos shkoni shumë me impeachment, për arsye sepse do të rigjeneroni forca në bazën e Trumpit dhe ai do ta ketë sigurt fitoren në zgjedhjet e ardhshme. Domethënë ky është një shqetësim i vetë demokratëve, të cilët nga një anë duan të dobësojnë pozitat të tij, por unë mendoj që në qoftë se e gjithë kjo procedurë, ky gjyq që mund të iniciohet në Senat, vetë numrat nuk janë, për arsye sepse janë 53 republikanë dhe 45 demokrat me dy të pavaru, nuk do t'japi një rezultat pozitiv, aq më tepër që në këtë situatë, kur kampet janë të ndara. E vërtet, dhe të pak të në referuar rastit të Bill Clintonit, momentin që një president, Bill Clinton, i u vendosë në parën e akuzës të ngritur ndaj tij, pati popularitet, pati një pjesë të amerikanëve që e mbështesin, apo që ishte zona e gri që u ngrit në mbështetje tij. Pritet dhe kjo për Trumpin, ndaj pritet të shihet nëse do të ulet apo të shtohet populariteti i tij dhe do të jetë një kandidat bindës për zgjedhjet e vitit 2020. Megjithatë, unë kisha një koment të vogël dhe keni shumë të drejtë që në shumë raste këtu ka të bëjë edhe me personalitetin e presidentit Trump, sepse ka një moment në politikën amerikane, po të shikosh që nga Andrew Johnson, do të thënë një nga pika e 10 e Kongresit që i ka bërë impeachment, ka qenë toni autoritar që kërkon të imponoj popullit me arrogancë. Do të thënë, në të njëjtën gjë, Reagan i ka shpëtuar nga impeachment pas gjithë skandalit të madh të Iran Gatesit, ku janë keqë përdorur fondet e taksa paguzve Amerikanë, duke i kërkuar ndjes edhe duke bashkëpunuar me Kongresin. Në rastin e presidentit Trump, kemi patur shpreje, do më thënë të cilat nuk kanë sjell një mirë kuptim midis Kongresit, autoritetit të... Në momentet të tila ka një adrenalin më të lartë, dhe shma agresiv, më arrogant. Më të lartë edhe nuk ka pranuar asnjë gjë. Do më thënë, në këtë gjë mund t'jenë të dyja gjërat mund ndodhi, mund t'ket për kraja, por mund t'ket edhe një vot kundër. Presim shojmë duket e qartë në fakt se Senati mund të jetë blokues, me gjitha të 2020 është vit interesant në Shtetet e Bashkuara, vit për të ndjekur. Vim pak në Shqipëri, kaluam dje paketën antishpifje në parlament, debate, pa fund, doa të sjell vetëm një element të djeshëm dhe do doja komentin tuaj. Taulant Balla shton me një amendament në parlament që vendimet që merë ama, mund të ankimojnë në gjykatën administrative, por këto vendime nuk janë me fuqi prapa vepruese. Pra, ama vendos gjobën, ama heq shkrimin i cili shihet i padenjë, dhe më pas gjykata vendos nëse ka qenë e vlefshme apo jo ngritja e kësaj akuze dhe ekzekutimi i saj. Ka që ishte amendimi i djeshëm i të gjithë paketës. Si shikoni këtë amendim dhe paketën tërsi? Sigurisht ta nisim nga paketa, që është një ras skandalos që fletë për prishjen më të thellë të ekuilibrave të demokracisë. Një shoqëri demokratike që sulmon median, pushtetin e katërt të saj, e cila ka një mision për të kontrolluar edhe vetë veprimtarinë e pushtetit në interes të opinionit publik. Por, ne jetojmë në një krizë institucionale të gjatë tashmë, ku balancat e pushtetit janë prishur, dhe është shumë e vështirë që të mbash ato ekuilibra kur edhe situata ekonomike nuk është në favor të kësaj gjëje. Prandaj, mjetet e represionit dihet që do t'jenë, edhe kjo është një mjet represioni, jo vetëm ndaj opozitës, por edhe ndaj shoqërisë opinionit publik, për të ulur zërin e ti dhe kritik ndaj qeverisjes vëndit, i cili ka te i kaluar të gjitha caqet që mund të jetë i pranushëm më. Në më dhënë, ky përmendimin tim ishte një akt i turpshëm, aq më tepër të një votimi masiv të
që i tregon pa individualitete ligjvënësit tanë, por t'ja mendosur në rjesht, që i shërben një njeriu dhe qëllimeve të ti, është një akt në dëm të interesave të demokracisë dhe të zhvillimit të vëndit si kandidat që do të futet në bashkimin e Europian. Paketa. Amendamentat që bëhen, është sigurisht loja që bëhet midis propagandës, ajo që e mban, që përpiqen për të thënë që neve marim në konsiderat që arthoni juve. Jo, këtu ka çështja në themel, këtu nuk qëndron që nga ligjë mund bësh do regullim, por ti ke konceptin që ti do të ambash nën presion dhe të mbyllur atë medion edhe opinionin publik nga e drejta e ti për të informuar nga ngjarjet në vend. Në opinionin tuaj, të gjithë bien dakord që shpifja është diçka që duhet ndaluar dhe duhet ndoshta edhe të shtohen masat që janë në ligj, të rishikohet ligji për shpifjen, një, që ka nevojë për vetë rregullim sistemi jon i medias dhe kjo është një gjë që të gjithë e pranojmë dy, por ky ligj a është instrumenti i duhur për të përfaqësuar këto dy kauza të cilat unë përmenda apo është një instrument që përdor emrat, krijohet kakofonia dhe ideja që çfarë po ndodh ka shumë zhurmë, shumë zhurmë, shumë stuhi në gotën e çajit dhe nuk kapet thelbi që nuk ka të bëjë fare as me rregullimin, as me ndalimin e shpifjes ky ligj, si e shihni të gjithë situatën ku po zhvillohet debati? Unë e shikoj atë që thash që një udhëheqës i madh sigurisht do të shprehte vetëm me një shprehje që liria e shtypit është kryesorja dhe nuk do të mire me asnjë amendament ose kontroll. Aq më tepër një kontroll të ardhur nga ekzekutivi që tregon e kompromenton që në fillim këtë gjë. Unë mendoj që kjo është paramenduar mirë për të mbyllur fjalën e lirë iniciativën e gazetarëve të cilët kanë patur kurajon, guximin, diturin për të evidentuar ato fenomene negative që kanë prekur vendin tonë. Mendoj që është një hap tepër negativ, një hap që na ndan shumë nga ardhmja perëndimore e vendit dhe në qoftë se opinioni publik, jo vetëm i vendit, nuk do të reagojë në mënyrën e duhur dhe me guxim, por edhe opinioni ndërkombëtar i jashtëm që deri tani ka arritur të tolerojë veprime të njëpasnjëshme që kanë çuar në mënyrë zinxhir në krijimin e një pushteti autoritar të pakontrolluar, e gjitha kjo do të çojë që Shqipëria do të kalojë në një fazë tjetër të një regjimeve putineske, erdoganeske, të mungesës së lirisë së shtypit, të një sistemi jo liberal demokratik në vend, që do t'i kushtojë 10 dekade vendit tonë për të rikthyer në momentin që ishim deri tani. Praktikisht mendoni që rruga ligjore do të jap atë që kërkojnë gazetarët përfaqësues medias që ky ligj të anullohet. Me Ramën kryeministër flasim. Dhe me një sistem drejtësie që pretendohet i pavarur, por ngrihen institucionet e tjera, ka një riformatim të gjithë sistemi, do ngrihet kushtetuesia, do ngrihet gjykata e re e lartë, do fillojë të gjykatat e apelit. Pra, në mënyrë kapilare do kemi një sistem të ri. Mendoni që ky ligj anullohet? Nëse do të ndiqet rruga ligjore duke nisur që nga dita e parë mbas publikimit të tij në fletoren zyrtare. Të shikojmë këto organet e reja, e para po mungojnë, nuk janë, e dyta do të shikojmë se sa të pavarura do të jenë, për arsye sepse gjithmonë politika në këtë periudhë zgjatjes ka influencuar për të zgjedhur elemente të cilët mund ta ketë më të lehtë për t'i përpunuar. Deri tani nuk kemi patur në një gjukatë pavarur. Rasti fundit i deputetit Saljanis i tregoj që faktet flasin ndryshe, nuk është një drejtësi, kur një përfaqësues i popullit kërkon që të evidentojnë një fakt kundër interesave të vendit, siç ishte kanabizimi i vendit edhe veprimtaria e narkotikëve në Shqipëri. Të gjitha këto do të provohen, nuk do të jetë shumë e lehtë. Unë mendoj që do të vazhdoj për një farë kohë, pa ndryshimin e regjimit edhe drejtësia e re nuk do të marrë atë frymëmarrjen e duhur, për arsye sepse gjithmonë do të jetë e penguar nga ata të cilët kanë ndërhyrë në një formë të hapur ose të fshehtë për përzgjedhjen e tyre. Dhe raste të tilla, edhe nëse nuk janë të evidentuar ose ne nuk i pranojmë, janë evidente. Domethënë,
midis gjyqtarve, prokurorve, njerëzve të cilët kanë një karrierë të gjatë, që janë shumë të ndershëm. Unë kam qenë kundër që në fillim që gjithë klasa e gjyqtarve dhe prokurorve të denigrohej nga ekzekutivi, nga kryeministri Rama në blok, nuk mund të ketë dënime kolektive, aq më tepër që këtu fillon kompromentimi një reforme drejtësie në themel, për arsye sepse duket e drejtuar nga individ caktuar të cilët nuk plotësojnë dhe kriteret kryesore të gjykimit ose të shtetformimit e tjera. Në këtë kuptim, unë mendoj që ky do të jetë një proces i gjatë. Ne një ditë do të arrijmë që këto ligje të skualifikohen, sepse është vetë populli shqiptar që inspiron demokracinë. Është shumë e vështirë edhe të shikojmë jo më të ndryshojnë gjërat, po të shikojmë një nga përfaqësuesët e partive politike që dali me Kur'anin në parlamentin edhe të na kthej në ato vitet e kaluara, ku Shqipëria nuk ishte asnjë gjë, po mbahej si një dominim i largët ose një vend vasal i perandorisë otomane. Për asnjë arsye nuk mund të rikthehemi as për interesat jo vetëm të vendit, por edhe të individëve të cilët duan të mbajnë pushtetin e tyre me çdo mjet. Dakor, unë falenderoj shumë zotin Nesho për opinionin që ndante. Isha me zotin Agim Nesho në studio, diplomat. Kalojmë një hapësirë publicitare për të vazhduar me tjera zhvillime.